Dhoma përfaqësuesve e kontrolluar nga republikanët miratoi ligjin për të mbajtur në fuqi shkurtimet e taksave duke përgatitur rrugën për një përplasje me presidentin Obama dhe senatin e kontrolluar nga demokratët në këtë vit zgjedhjesh. Sekretarja e shtetit Hillary Clinton vazhdon turneun e saj në Afrikë me një ndalesë në Ugandë ku pritet të takohet me presidentin e këtij vendi, Yoweri Museveni. Kreu I agjencisë pakistaneze të zbulimit takohet me drejtorin e CIA-s David Petraeus. Vizita e parë e këtij lloji që nga operacioni I fshet amerikan në Pakistan, në të cilin u vra Osama bin Ladeni. Zjarfiksit kanë vënë në kontroll një zjarr të madh që ka përfshirë një rafineri nafte në Tulsa të Oklahomës. Rafineria është pronë e kompanisë Holy Frontier dhe prodhon 125.000 fuqi nafte të papërpunuar në ditë.